Kënë t'i gjendi 4D me mision në kuadrë të aliancës atletikut veriut në Letoni, është i përbër nga 21 ushtarak, të cilët kryen detyrat ndryshme në shtabin e brigadës letoneze, në shtabin e grup batalionit, si dhe në përbërje të kompanisë multinacionale të mbështetjes me luftime. Misioni kontingentit EOD është të mbështes me të gjithë elementet EOD në repartet të këtij grup batalioni, ku kryen detyrat ndryshme si asgjësimi logjistik të municioneve, asgjësimi në municioneve të rënda konvencionale, asgjësimi në pajisjeve eksplozive të improvizuara, pastrimi në zonave të infektuara me municionet të papljasura, si dhe kryen për njohjen, identifikimin e municioneve konvencionale të NATO-s dhe ish traktatit Varshavës. Urime Shqipëri 10 vjetorin në NATO.